Nisur ndërkohë, Komisioni Hetimor për Teamsin në këtë mbledhje të radhës, ku pritet të caktohen ekspertët, por do diskutohet edhe për listën e dëshmitarëve, zhvendosemi live, është kryetari Saljan një fjalë në fjalën e tij. Vini me tuaj aty me mend të tjerëve. Këto janë deklarata politike që nuk kanë të bëjnë as pak me ligjin edhe me punën e këtij Komisioni Hetimor. Ëndrat që ju folët nuk janë objekt edhe çështje ligjit, mund të jenë objekti ku diun i fallxhorëve, i njerëzve që shohin, parashikojnë të ardhmen, po kurse si objekt i ligjit. Nëse ju keni sherrë me njëri tjetrin, ky nuk është problemi im. Ju e dini dhe ja u rikthej spari në vëmendjen tuaj që neni 11 i ligjit për komisionet e timore pika 4 përcakton që kryetarit deklaron qëllimin e ngritjes komisionit dhe po vazhdoi si dhe planin paraprak të timeve. Në proces verbal që ja u ritheksoj dhe rikthej edhe në vëmendjen tuaj nëse nuk e keni pas vëmendjen e duhur atë ditë, një kolege komisionit, një antare komisionit, zonja Gjyla Meti, po dhe ju, zoti Gogu, si nën kryetar i këtij komisioni, keni propozuar jo për të bërë në gjyqni, nuk bëm gjyq njerëzve, as atyre që ju keni thërrit, duke pasur parasysh që ju patët tre emra si propozime për të dhënë llogari në këtë komision, jo për të shfaqsuar, unë për të pasur konsensus të gjerë dhe për të tejkaluar ndasit partiake, sepse unë besoj jo vetëm në nderin dhe dinjitetin e çdo deputeti, pavarësisht palëve politike, derisa të provojnë të kundërtën, që në këtë komision ne jemi për të qenë përballë keqbërësve, kriminalëve dhe atyre që kanë ndryrë në sistemin TIMS për llogari të krimit organizuar apo të politikës. Kështu që riktheuni proces verbalet, por plani paraprakje timit është 100% siç e kam deklaruar, me shtesën 100% siç e kam thënë që propozimet tuaja për thirrjen dëshmitar të zotit Berisha, të zotit Basha, të zotit Bardhi apo cilin do ju mendoni që duhet vit jap llogari në këtë komision. Për qëndrimet e veta, publike ose jo, jemi në dispozicion dhe nuk kemi asnjë frikë që të përballemi pavarësisht se kujt partie politike i përkasen. Dhe kjo ka të bëjë me një padiskutim për të ngritur dinjitetin këtij komisioni, ku marrin pjesë të gjithë dhe për dalë në fund me një produkt, besoj të përbashkët, se nuk unë nuk kam bindje në nisje apo paragjykimin që ju do t'i dilin në krah krimit apo keqbërësve, apo jo. Dhe unë besoj pa diskutim që do të kemi të gjithë bashk përgjegjshmërinë, ndërgjegjësimin e dur, por edhe misionin që të jemi bashk ndaj keqbërësve, kriminalëve apo çfarëdo lloj forme që mund të ketë marr apo trajte krimi për të shërbyer nëpërmjet ndryrjes në TIMS, krimit organizuar, segmenteve të politikës apo gjithfarë lloj. Ne duhet të jemi në një anë në këtë drejtim dhe duke qenë se unë mendoj që në drejtim të zbatimit digjit apo dhe të hetimeve që ne na janë ngarkuar sipas kushtetutës nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë, ne nuk duhet të kemi ndasi. Nëse ju merrni një akt që ju e keni propozuar dhe thoni që po pse ato që kemi propozuar ne nuk na korrigjon ti, se na treqin veshin te partia, ç't bëjun këtu? Nëse del, nëse ju doni të bëni, del zoti, del nën kryetari, zoti Gogu, edhe thot që hym Big Brother, nuk hym Big Brother për shkak të vëmendjes, edhe vet nominohet zonja Gjyla Meti dhe unë nxjerr publik, nuk është faji im këtu. Se ju treq veshin vllai madh Edi. Kështu që në këtë kontekst ju lutem shumë ta mbajmë në seriozitetin që i takon këtij komisioni. Propozimet që keni, mos hajdeni një ditë me mendjen tuaj, një ditë me mendjen e dikujt tjetër, se e paralajmërova. Të mbetemi vetëm në fokusin që ka dhe në objektin që ka ky komision hetimor dhe bashkë me këtë po ju them, duke yrë prap në seriozitet, që kam një thirrje publike për të gjithë institucionet, sidomos për policinë e shtetit, nga gjithë informacionet që ne kemi, të mos ketë guxim askush të falsifikojë proces verbale, protokolle apo akte të tjera që do të jenë objekte veprimtarisë këtij komisioni, sepse pa diskutim ne kemi informacione të verifikuara për ato që themi. Do të jemi të gjithë bashkë për të provuar ose jo ato që themi dhe unë këtu besoj që kontributi i rëndësishëm do të jetë edhe i Partisë Socialiste, sepse këta dihet që kanë xhan shumë reformën, drejtësinë dhe zbatimin e ligjit. Dhe pjesa tjetër, po, sepse unë nuk
Po doni që unë ju shqetësoj kur flasë dhe t'ja u japiu e bëjë dhe këta. Për hatër pa diskutim dhe për seriozitet të këti komisioni, unë edhe fjalë nga vetja, heq fjalën vetes dhe ja jap direkt zonjës Gjulameti dhe pasaj zotit Naço si pas radhës. Tani prap ty në sherrat më syrshëm, se do thoni pasaj zoti Gogu kundër zonjës Gjulameti, tani ti kundër asaj, ajta zgjithën punë. Më falë, për proces verbal, zotë Naço, se ka vërejtë për proces verbal. E kisha unë kërkova për proces verbal, e ka ndonë. A, për proces verbal? Po, mundë. Dakord, me njëri tjetër e keni. Dakord, me njëri tjetër e kemi, por me të qëtë kemi tani, ju jeni fije, dhe mos vjoj më tutje se ka fjalë populore sa të duash për asin si jeni, kështu që të bëjmë diversion mi disjushne. Mi disnesh edhe mund të ketë në një bazë për të bërë. Tani, nderuar kryetar, unë e kuptoj që dëshira e madhe, por edhe ëndrat nga një herë, të paralizuara të bëjnë që të mbash qëndrime që shpesh herë as vetë nuk i beson, por ndërko të marrë shironin për të vërtet, të marrësh retorikën për qëndrim, e më pas të ndërtosh, një fabul të tërë për të nxjerë Romeon nga balkoni, unë besoj që është e tepër dhe nuk është asë në nderin tuaj sa do të adoni e sa do të adashuroni Romeon. Besoj që është rasti që të jemi pakës më serios. Dhe për këtë gjë, nderuar kryetar, nuk ka nevoj midisnesh në atë rej që veshë njëri, se jemi aqë të rritur e mbit gjitha me një përgjegjësi shumë të madhe, dhe këtë e kemi treguar nga qeni ju. Nuk dalim ne të themi që janë këto dy sopëza komisione, pasaj vim të drejtojmë komisionin, unë i qëndroj fjalëve që themë. Dhe kur bëj ironi, ma mbaj për të tilë. Me që se po flasim për proces verbalin, mund t'ua lexoj po të doni, kur ju kam thënë, e dëgjova me shumë vëmendje zotin Saljani, se s'dua të hyj në kritika për pjesën procedurale, i cili tha se doni të thrisni dhe ishtë drejtues ndër vitet policisë së shtetit, jo vetëm të vitit 2023. Atëherë, do vjoj më tutje tua, citoj të gjithë proces verbalin dhe çfarë kam thënë. Kur unë ngrita këtë shqetësim, ka të bëj me elementin për cilin është ngritur kuj komision hetimor. Komisioni hetimor është ngritur për të hetuar çfarë ka ndodhur në 2 gusht të 2023-shit. Dhe nuk është ngritur për të hetuar kryeministra, ministra, por si pas ligje e përcakton, institucione, si pas ligje e përcakton dhe ligjëri e keni në nenin 15, ku planin hetimor e propozojnë ekspertët të cilët, në basi ju e keni deklaruar, e propozojnë ekspertët që duhet i votojmë së bashku, dhe më pas kalojmë në thritjen e dëshmitarve të cilët duhet kenë lidhje me çështjen. Unë nuk kam pikën e problemit të rrazë e zotin Berisha, nese pas nese, nëse gjatë hetimit, linë nevoja që të thëritet, por po flasim për sistemin TIMS, institucionin do hetojmë, jo individin. Nuk kemi pikë problemi të thrasim këdo nga drejtuesit e ministris, por duhet të vi vetëm pasi del e nevojshme nga hetimi. Kështu që me qënë se do të përmëndësh, ironin mos e kthe në të vërtet. Dhe mbi të gjitha, mos e shqit si shpëtimtar dhe kalorës i drejtësis dhe i pafajsis. Besoj që së paku, në çfarë themi të qëndrojmë. Unë do vjoj të qëndroj thirrjes nëse gjatë hetimit del një lidhje. Por edhe një element tjetër. 2023-shi, është një datë. Ne duhet kuptojmë kush është përgjegjësi për çfarë ka ndalë nga prekja e sistemit TIMS. Jo individi, nëse në gjatë hetimit ka përgjegjësi që shkojnë te ministër, te kryeministër, te ish ministra, kryeministra e gjithë, pa tjetër që po duhet vi nga plani i hetimit dhe nga informacioni që lindë këtu. Dhe një element, zoti kryetar, me qënë se flasim për proces verbalet. Mbasi fola,
dhe diskutova që me qënëse po i kthesh në kohë, ashtë ktheu që nga 2004 kur është ndërtuar sistemi TIMSS, dhe ishte ironi, dhe po dua shta ledzoj, kur është ndërtuar me mbështetjen e partnerve tanë, Shtetet e Bashkuara, atërë të kam thënë që kur e kanë ngritur Amerikanët në mos qofsh e gabuar deri në ditën e sotme si ka funksionuar e ku ka çeduar funksionimi dhe ku duhet përmirësojmë këtë funksionim. Ndërkohë, më thua, patjetër nëse ka propozime, të thash më falë dhe zoti Noka, ndërkohë, të gjitha, ironin kuptoj prapë se po vazhdoj të ta them, ju lutem të gjitha propozime, thoni u zoti Saljani, që keni për të thirrur dëshmitar të, që mund i shërbejnë, jeni të lutur ti depozitoni. Dhe ti vlerësojmë për ti thirrur, thrisni, thoni ju, me qënë se i keni vrarë, mund të thrisni edhe me Mehmet Shehun, the, dhe Koci Xhoxhën. Pse si ke shnua këto emra? Te ka jo që na ke sjell. Prit se ka përmendur dhe të tjerë. Me të ka, ti vë emrat atje, sepse ironia është e njëjtë. Edhe për mua, ata që politikisht nuk janë më, të tillë janë, por ndërkohë, le ti shtoj se duhet i kishe vendosur ndërkohë. Unë them, tashi, më lërë të mbaroj, se unë nuk të ndërhyva. Prita, tani, si thiren dëshmitarët që ke vendosur atje të plani para prakë? Ne një 13, kërkes për pyetjen dëshmitare apo marrjen e provave, pasi ka filluar, mund të ngrihet, thot, nga çdo antar, por me vendim. Tani, çfarë vendimi mori njëri këtu? Që i vendos ato emra. Ndërkohë, në anën tjetër, miraku që kam, do i lësh ta njerëzit të mbarojnë punë me drejtsinë dhe pasaj t'i thrasim në këtu? Se sa do që ta duash, Romeon, vemi dhe i këndojmë atje poshtë, ju apo kushdo tjetër që ka vendosur, na bët ftesë që dhe ne t'i bashkoheshim nëse kishim dëshirë, dëshirën e nuk kemi të vazhdojmë këngën tuaj, të vjetër, të lodhur dhe të stonuar, por ndërkohë duam që të bëjmë të punë. Faleminderit. Faleminderit. Siç e shikoni, pavarësisht se s'kishte lidhje me asme proces verbalin, asme rendin e ditës, duke qenë se unë këti komisione duhet t'i japë seriozitetin e duhur, po dhe mos gjeni, ja t'ja u përfundoj, duhet mos gjeni asni se bep për t'i ikur, se gati jeni, e di që unë po them që unë po ju them që unë shpresoj që ju t'i jeni në të njëjtën anë me ne, ose ne me ju në këtë drejtim për të luftuar çdo keqbërës. Unë nuk lexoj dot ëndra, nuk e kam këtë aftësi, ja u thash, nuk di të lexoj dot po themi elementët e çdo metafora apo figure letrare që u përdorni, por të qenë korrekt, unë ja u thash tu mbledhë dhe po ja u citoj proces verbalin, ju thoni, unë mendoj se duhet të thërrasim edhe zotin Berisha si ish kryeministër, se ka pas ngjarje, edhe zotin Ulzim Basha si ish ministri brëndshëm, sepse ka të bëj me funksionin dhe tim si vret nga policia shtetit, si dhe gjithë ish drejtorët e policisë shtetit. Tani, duke qenë, prit pra, se, jo më folë se unë të ju të gjoj, se do të marim, nuk ish pëtojmë do të këti e timi, që do që të bëne, ne do t'i qëndrojmë që të nga të gjoj publiku, pa zhurmë, ju thatë këtë, dhe nëse ju doni të nxirni zotin Berisha, ky nuk është asë ndër asë qëllimi im. Dhe t'ju them të vërtetën, zonja Gjulameti, unë besoj që zoti Berisha është Romeo, po aqë sa ju jeni Julieta. Pra unë po ta besoj, unë po që se besoj këtë, pësaj nuk do isha këtu, po ta zemë se, se cili këtu mund ta imaginoj vetë këtë. Tha diçka për komisionin që unë besoja që ju e keni kufizuar, po e besoj prapë. Unë besoj që me Partinë Socialiste të Shqipërisë dhe me Edi Ramën nuk bëhet marrëveshje se nuk i mban. Se ju si qëndroni fjalës shkruar dhe ku është konfirmimi asaj që unë e kam thënë për para. Ju e keni të shkruar, e keni me proces verbal, e keni me zë dhe me figurës ju gjithë publikut, që thoni dvi Berisha, Basha dhe Bardhi. Unë ju them po dvi më kërkesën tuaj. Në ndërkohë, kur jam i ullur si kolegët e tjerë, kur jam zonjë, po ja u lexoj edhe njërë tjetër se ju nuk e di si i merni. Neni 11.4, kryetari deklaron qëllimin e ngritjes komisionit si dhe planin paraprak të hetimeve. Plani paraprak i hetimeve. Plani paraprak, se ju duhet të besoj ta dëgjoni çfarë them dhe ta lexoni. Deklarohet nga kryetari komisionit dhe unë për të qenë konsensual në lidhje me hetimet, kam pranuar propozimin tuaj dhe e kam shtuar. Ku e keni ushqetësimin këtu?
keni ndryshuar mendim se ju kanë tregur veshën. Vini këtu se ju thoni kemi ardhur këtu në të bëjmë estradë. Po pse estradë është kjo punë? Jo, po nuk bëni dot estradë ju se njëri ju vini thoni për estradë. Nën kryetari Gogu thotë do hym Big Brother. Nasipi me zotin Naço me të drejtë thotë që po ç'pun kam unë me këta të estradës se unë duhet bëhet tim si prokuror, nuk ju zgjidh dot unë me njëri tjetrin, ju duhet ta zgjidhni vet. Nuk ka asnjë ndryshim nga plani paraprak që kam propozuar, nuk ka asnjë ndryshim nga çfarë kam deklaruar në mbledhjen e këtij komisioni dhe për t'ju rikthyer cili do, po ja u rikthej dhe unë ndërkohë që jemi këtu po doni. Ndërkohë që mbledhja vazhdoi, thuajse edhe 30 minuta pas deklarimit tuaj që të vi zoti Berisha, zoti Basha, zoti Bardhi dhe pasi unë thash e pranoj zotin Bardhi e kërkoj zoti Gogu për deklarimet e tij publike, unë thash që pa diskutim që do t'i pranojmë kërkesat tuaja, për ne janë të domosdoshme dhe ata, ju nuk patët asnjë vërejtje. Tani mbas dy ditësh se këtu tani se kush është në ëndër, këtu i bie që në ëndër, po s'keni çfarë votonin gjë që më takon mua, se ju un po ju citoj ligjin. Un po them ju kanë pranuar atë që keni thënë. Tani se kush ka qenë në ëndër këtu, gjithë secili e gjykon vet. Vini ju zgjojeni nga gjumi. Ju dalin në ëndra, të lutem se e kërkoni fjalën me kështu. Më von. Po ashtu do jetë, 1-1, se nuk do ta keni vetëm ju. Jo, për replikë. Kështu që nëse ju keni fjet, ju ka dalë ëndrat. Për replikë. Sa t'ju themun, ju lutem. Jo, se ka kërkuar për procedurë më njëherë përpara zoti Gështenja, Zoti Gështenja, a mundet sepse të lutem mos e bëjmë, kam shumë shkurt. Shikoj, të mos e bëjmë të mos e kthejmë prapë komisionin për përmendje. Po si e ke? Po jo, mos zotëri, se drejtoi unë tani. Jo, të lutem. Zotëri, që mos e prishim. Kërkesa e. Tani unë e di që doli fusti zhurmusin ju, po është me radhë. Kërkesa është me radhë kjo punë. Kërkesa jon. Zoti Saliani. Të lutem. Tani unë e di që kërcen zoti Saliani nga Belaja, ta kam thënë se ajo është shumë e thjeshtë. Edhe po të kërcesh nga Belaja, nuk e prish dot komisionin. Kërkesa jon po të kërcen nga Belaja, të marrësh diskutimet. Vetëm armët mund të marrësh diskutimet. Nuk keni gjë se jeni ka. Zoti Saliani, të marrësh diskutimet e kolegëve. General, se nuk me fjalë keni humbur. Me fjalë keni humbur. Në planin paraprakë të hetimit është falsifikim. Kjo që bëni ju, të lutem zoti Saliani, nuk është ndërri në këtë komisioni, se shiko, pse dilni nga vedja, pse dilni nga vedja? Pse bëni komisionin sikur të pas kanë drejtur vërejtje? Jo, nuk është pazar. Ore, vërtet pas kanë drejtur vërejtje. Nuk diskutim. Ore, është mërzitur gazi pse e ke të rritur ti. Zotëri, unë jam këtu me diskutime në një plan etik. Ligji, zotri, ky ligj, ky ligj e tregon qartë se si ndërtohet plani i hetimit. Nuk ndërtohet me montazhe. Diskutime kolegësh të nxjerra jashtë konteksteve të diskutimit. Këtë e bëjnë ekspertët. Propozimet tona ato të vinë përmes ekspertëve. Prandaj duhet vazhdojmë dhe të Partia Socialiste e kupton rolin e komisionit ndihmor. Kupton dhe rolin e drejtësisë, kupton dhe hallin tënd. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kupton, po mbahet se kjo do të duhet ty. Kupton dhe hallin tënd. Ti tani vllaz do të bësh gjyqtari sa liberi, nuk bësh dot. Do ta nxjerrësh nga balkoni, ta zbresësh nga balkoni. Nuk e zbret dot më. Ki pik, ka gjë thjesht. Një sekond, lutem. Tani edhe njërë tjetër se unë e kuptoj, të lutem, vetëm një sekond. Këtu ka një gjë. Unë e kuptoj që ju jeni shqetësuar, se që nga zhvendosja drejtorëve që po bëni, të drejtoria informacionit klasifikuar, nga falsifikimi provave dhe i protokollëve në policinë e shtetit, ju jeni shqetësuar. Por ju po doni të bëni spektakël, e kthej më, por nuk është faji im që ju thoni që kemi pas lajthitje ne dhe pse ti kape lajthitjen tonë. Or zotri, këtu ka vetëm një gjë dhe plani paraprak që ta dini ju ka dalë në media 2 ditë pasi e shpërndarë për gjithë ju. Në momentin që ka pas planin paraprak të hetimit, nuk ka dalë fare. E kam dorëzuar, ju ka ardhur dhe ju. Ju ka ardhur ju. Jeni ja po ja u them tani. Po ja u them tani dhe po ju ricitoj. Po ja u ricitoj tani. Tani në sekond. Unë mendoj, thot
komisioni zonja Blerina Gjylameti, që duhet të thrasim dhe zotin Berisha dhe zotin Lulzim Basha si ish ministri brëndshëm, sepse ka të bëjnë me Timsin. Tani çfarë ju them këtyre? Tani po ju them edhe një gjë tjetër me qenë se ngritët për të qenë plotësisht korrekt me publikun që të nderuar zotrin ju ka ardhë me email plani paraprak i jetimit nga sekretaria e komisionit ju ka ardhë që në datën pes prill. Po prit më prit se nuk ka kështu ka sekretar, thot ky sigurisht sekretari i parë. Po dalë se ka kështu çe sekretari i parë e di. O zoti kryetar. Po çel kjo sekretari i parë. Jo, o zoti kryetar. Erdhët të bëni zhurmë. Ky si sigurisht sekretari i parë. O zotri, unë e di që ju e doni kohën e kooperativës, doni kooperativ, doni dhe komisione. Po pritës do ta bëjmë më radh. Zoti Baçi ka marrë fjalën, pastaj Mundem. 3 nga ju, 1 nga ne, mo, 3 nga ju, 1 nga ne. Po i bie shkurt. Po i bie shkurt. Zoti kryetar i komisionit. Ja ju lutem. Jo. Mundemi. O Xhamal, nuk po ngatrojmë. Në mbledhjen e parë, zoti kryetar, para un kam një vërejtje për juve. Si kryetar i komisionit, mundohuni. Por ti të drejtë këtë bësh vërejtje se un kam qenë me këta, po dhe këta nuk janë me mua më për mundoni, të mendim, prandaj u them që s'mund të marr veshje me këta. Mundoni të vini rregull. Ju jeni drejt, po këta çka kanë. Mundoni të vini rregull në mbledhjen e komisionit. Në qoftë se do ta nisim seriozisht të komision në respekt qytetarëve, e përsërita dhe herën e kaluar në mbledhjen e parë që bëm dhe sinqerisht i parapriva një spektakli të tillë në Thonjza që do të bëhesh në vazhdimsi. Dhe po ndodh kjo. Pra ne vim këtu për të dhënë spektakël qytetarëve, për të bërë zhurmë dhe as pak punë. Mua sinqerisht më vjen keq në të drejtim, më vjen keq me zotërit kolegë të majorancës që në mbledhjen e dytë me njëherë ne ironizuam apo bëm shaka, ne nuk kemi mbledhur as për të ironizuar, as për të bërë shaka, ne jemi mbledhur për një punë shumë serioze, ku jemi dakortuar që të gjithë, si parlament, si deputet, ku ngritim një komision hetimor, parlamentar, me të drejtat që ka një komision dhe detyrimet që ka një komision. Dhe nuk e kuptoj arsyen pse duhet kemi gjithë të debatë për një propozim që u bën nga zotërisht e majorancës, që u mor parasysh nga të gjithë, dhe për të bërë gjithë të zhurmë se çfarë do të ndodhi për dëshmitarët që do të thirren.